Falni se nuk kemi pas një takim deri tash. Sigurisht që jemi për me vazhdu me konstitu kuvendin dhe me i konstitu institucionet e Kosovës. Por sigurisht që do të kemi një takim ditëve në vijim edhe të dakordohemi për çka ma tutje. Jeni të hapur për të diskutuar për të bërë Absolutisht. pjesë e qeverisë? Unë jam, ju e dini që kam qenë ithtar edhe po punoj fuqishëm që me fillu institucion sa ma parë, sepse çka është boll është boll. Do të thonë është mjaftueshëm, kemi kemi e kemi nal procesin, tani po shohim se çfarë po ndodh sot dhe mas nej ta shoh çka ma tutje. Kërkoni që të keni ndonjë ministri apo diçka të ngjashme? Jam shumë interesuar me kontribu për qeverinë e Kosovës, për komunitetin që unë përfaqësoj atë egjiptian dhe të shoh se çfarë mundësie po na japet, edhe për mua ka rëndësi me u funksionalizu shteti, sepse kjo është e rëndësishme për ne. Për presidentin qëndrimi juaj? Jam për, sigurisht që jam për me... me Kushdo po, po. që është emri? Absolutisht, s'kam asnjë pengesë me askënd.